3-vjeçari, cili dyshohet se është rëmbyer nga gjyshrit e tij, nuk është gjetur ende nga policia. Efektivët kanë ushtruar kontrole në disa qytete, por kërkimet nuk kanë dhënë rezultat. Pas denoncimit të nënës së 3-vjeçarit të martën, policia ka kontrolluar disa banesa në Kënet të Durrësit, aty ku jetojnë gjyshrit dhe të afërmit e tyre, por nuk kanë mundur ta gjejnë të miturin. Aksioni policisë është rritur edhe në Kukës së Has, aty ku banojnë disa familjarë të gjyshurve, por nuk është gjetur asnjë gjurm. Nëna e djalit të vogël kanë ngritur dyshime se gjyshja bashkë me të miturin mund t'jenë larguar drejt Kosovës, por policia ende nuk e konfirmon. Recep Gjuni, gjyshi 3-vjeçarit, ndaj të cilit ka nisur një procedim penal, pas marrjes në pyetje është lënë i lirë. Gjatë orëve të qëndrimit në komisariatin e Durrësit, ai nuk ka pranuar të tregojë se ku ndodhet nipi i tij. Nëna e 3-vjeçarit tha të martën pas denoncimit në polici se prindërit e bashkëshortit, bazuar në ligjet e kanunit, kërkojnë që 3-vjeçari të jetojë me ta pas humbjes të atit vitin e shkuar në aksident. Sipas 23-vjeçares, gjyshrit i kanë thënë që doja kthejnë djalin pasi të bëhet 18 vjeç. Recep Gjuni dhe bashkëshortja e tij e morën nipin të shtunën e 13 prillit dhe nuk e kanë kthyer më tek nëna, e cila prej ditësh është në merak për jetën e të birit.